Është shumë siklet. Ervana, je këtu? Jam aty duke ju parë juve. Erza, mi mbrëma. Mi mbrëma. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Me këtë look të pazakont. Faleminderit. Looku më pëlqen shumë editorial, po mbase ajo për ferm. Looku më pëlqen, ë. Pyes? Ndërkohë, si po duket kjo surpriza? Të ndritshëm, pastroni pak. Çu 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 çu. Ej, me gjithë qef, me gjithë qef, me gjithë qef. Vetëm se më thonë, më thot Agaj që nëse Ersa do qëndroj aty, do duhet ta heqi maskën. Kjo të përket ty tani. Unë kam zgjedhur të hyj me një akt artistik dhe dua t'i qëndroj deri në fund personazhit tim. Për sa kohë do mund të qëndroj. Ersa, si e ke ndjekur Klodi? Si të është dukur Klodi këtë ditë? E ke parë? E kam parë. A e ke parë? Po thjesht I want to feel her presence. Si e thot si nga katuni. Ti janë mësova ata anglishtën, Kristi? Bravo të qoftë, ja pas ke mësu shumë mirë. Jam duke studiuar qelizat, Arbana, dhe Pra kjo është një proces jam duke studiuar botën mikro. Dhe ky është një simbol i botës tonë mikro edhe që ka një filozofi dhe Mr. Rose, okay. Je mirë? Jemi. S'mund të thua shumë gjëra ti, por të dua shumë. Pa i zotin që janë këto emisione, më falni, jo, drejt për drejtje? Masën e deleve që janë jashtë, të frustruara, që kjo gjë është dhe ato fjalë që janë përdorur. Iniciativa që shpëtova Kecin, do me thënë është iniciativë. Se sa e shpëtove ti Kecin, unë atë gjë nuk Iliri e di, negative, sepse kam thënë gjithmonë. Kecin e morën tjera Më thonë me kë jeni, me Hermion apo me Ilirin? Ti ke marrë vesh diçka tjetër? Iliri sot Ke marrë vesh diçka tjetër se kundra mos dy thënë që divave shpëtove. tona. Keci nuk është Në qoftë se më ti, aty. po Keci Nuk ka është se ikur në spital shpëtove pra se ti. ishte Po nuk e shpëtove ti. E kanë Wow. shpëtuar, e kanë shpëtuar Dëgjoj, persona je të shumë tjerë. cinik, sa keq më vjen. Jo, s'është Je cinizmi, cinik, është je realitet. cinizëm, nuk është realitet fare, është realiteti jot. Kundrejt një I shpifje, vobekët, që kundrejt një shikon shumë pak, shpifje, s'ke farë, po që- çfarë është shpifja? Kush Ore, është ti mund shpifja? vesh epitete Kush sa është duash, shpifja? unë po të flas Kush është realitetin. shpifja?